Përshëndetje të gjithëve, në Podgoricë ka nisur samiti i Kartës Adriatikut, aty ku merr pjesë edhe kryeministri Rama. Do ta ndjekim atë live, është Zora Nzaev në këtë moment që flet, me përkthimin na ndihmon kolegu Erion Kaçorri. Ky samit është për integrimin në NATO dhe dua t'ju falenderoj shumë për bashkëpunimin e vazhdueshëm me Shtetet e Bashkuara, që është duke kontribuar shumë për procesin demokratik të Maqedonisë dhe të rajonit, duke qenë se ne jemi këtu dhe punon me ne. Sot është zëvendës presidenti amerikan dhe kjo tregon se çfarë partneri i besueshëm është Shtetet e Bashkuara për Maqedoninë. Prandaj ne do të jemi partner të besueshëm të NATO-s dhe do të angazhohemi në mënyrë të vazhdueshme për sigurinë, do të rrisim buxhetin për mbrojtjen dhe praninë tonë në NATO, në misionet e aleancës kudo në botë. Do të intensifikojmë bashkëpunimin me vendet anëtare të kësaj karte, sepse ka rëndësi për sigurinë dhe stabilitetin e botës. Kjo duhet na inkurajojë, s'duhet na friksojë. Ne do punojmë fort me potencialin tonë, do tregojmë se forca është në dëshirën tonë dhe jo se jemi vende të mëdha, por se dëshira është e madhe. Ky kapitull është i rëndësishëm sepse do të diskutojmë së bashku për sigurinë dhe sfidat e mbrojtjes. Do të jemi partner aktiv në këtë proces. Maqedonia është e nderuar që mund të marrë pjesë në këtë samit dhe që drejtojmë së bashku me Malin e Zi, të tregojmë se jemi një brez i ri politikanësh me frymë dhe mendje të hapur për të përdorur mënyrat e reja të qeverisjes, dhe jam i sigurt se ne do t'i përgjigjemi me dinjitet dhe përgjegjshmëri. Do të tregojmë përgjegjshmërinë tonë për qytetarët që na kanë dhënë në vendet tona. Faleminderit. Ishte kjo fjala e Zora Nzaev në samitin e Kartës së Adriatikut që po mbahet në këto momente në Podgoricë, një samit që mbledh krerët e disa vendeve në fakt. Në këto momente është përgatitet për të folur kryeministri i Malit të Zi. Poštovane ekscelencije, poštovani Të nderuar të pranishëm, zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara, zonja dhe zotërinj, ju mirëpres në Malin e Zi, në kryeqytetin ton. Është nderim për t'ju mirëpritur në Podgoricë. Kemi nderin që kemi drejtuesit më të lartë të rajonit, antar të Kartës Adriatikut dhe vëzhgues. Është një ditë e madhe për vendin tim. Jemi të nderuar që mirëpresim këtë samit në Malin e Zi. Është një ditë me rëndësi për Malin e Zi dhe për Maqedoninë, që e bashkë drejton këtë samit. Dua t'ju përgëzoj kryeministrin e Maqedonisë dhe përshëndesim nën presidentin amerikan Mike Pence që është këtu. Ju jeni përfaqësuesi më i lartë që viziton Malin e Zi në historinë e saj. Ky është një konfirmim për bashkëpunimin e vazhdueshëm mes dy vendeve tona. Kjo është treguar edhe në mbështetjen që Amerika i ka dhënë vendit ton për të bashkuar, për të antarësuar në NATO, dhe jemi shumë mirënjohës. Kjo është edhe vizita juaj e parë në rajon dhe dua të nënvizoj se mbërritja juaj ka një rëndësi, është me rëndësi për konfirmimin
e marrëdhënieve transatlantike dhe perspektivës euroatlantike të Ballkanit Perëndimor. Jeni angazhuar në një rol konstruktiv në rajonin ton, veçanërisht, dhe kjo është treguar në mënyrë të vazhdueshme në sa i përket samiteve të Kartës së Adriatikut prej 14 vitesh kur ka nisur. Prandaj ju mirëpres dhe është me rëndësi që të flasim sot së bashku, të ndajmë opinionet për sfidat në të ardhmen. Faleminderit edhe Maqedonisë që është bashkëdrejtuese e këtij samiti. Malizi do të ndjek me vëmendje rezultatet e këtij samiti. Ne përpunojmë në Afganistan për të ndihmuar paqen globale si një vend i ri i NATO-s. Jemi të gatshëm që të mbështesim NATO-n. Ne i ndajmë sfidat së bashku, nuk ka sfida të izoluara dhe përgjigje të thjeshta për këto. Malizia është vendi më i ri i NATO-s. Antarësimi në NATO nuk ishte qëllim në vetvete, por partneriteti me vendet e NATO-s dhe vendet e BE-s është historike, është një zgjedhje natyrale, është konfirmim i vendosmërisë tonë për sigurisht që forcon shtetin tonë. Është një dhuratë për brezat e rinj. Ne kemi përmbushur shumë gjatë 11 viteve të kaluara. Nuk ka pasur ndërhyrje direkte për të rrezikuar. Këtë përpjekje kanë qenë afatshkurtra dhe angazhimi ynë për NATO-n është i vazhdueshëm, nuk ka alternativë për këtë. Malizi si vend i NATO-s është një lajm i mirë për rajonin, do të ketë efekte pozitive afatgjat dhe do të inkurajojë fëmijët tanë që po kalojnë në procese të njëjta. Kemi treguar se reformat janë të rëndësishme dhe Malizi është i gatshëm me vendet e tjera të rajonit që të punojë së bashku për të ndarë eksperiencat tona dhe këto procese që sjellin paqe, stabilitet e prosperitet. Kemi mësuar nga fëmijët tanë që mbasi janë antarësuar në NATO dhe në BE, dhe ata na kanë ndihmuar shumë. Nuk ka Europë me paqe pa Ballkan të stabilizuar, dhe është interesin e të gjithëve dhe SHBA-s gjithashtu, siguria, zhvillimi ekonomik, demokracia, janë procese të pakthyeshme dhe duhet të vazhdojmë me këto procese, t'i bëjmë vetë ato pa pritur që t'i bëjnë të tjerët për ne, duhet të marrim përgjegjësitë tona për të ardhmen dhe për brezat e rinj. Ne si Malizi nuk e kemi harruar kurrë se kemi punë shumë për të bërë në shtëpinë tonë, jemi të gatshëm për të vijuar me reformat jetike, që të jemi pjesë e zgjidhjes dhe jo pjesë e problemeve si në të kaluarën. Do të jemi të qartë, perspektiva e integrimit do të jetë e qartë. Samitin e Kartës së Adriatikut flet tani zëvendës presidenti amerikan Mike Pence. Ndjekim. Kryeministri Markovic, Kryeministri Zaev, Kryeministri Brnabić, Kryeministri Plankovic, Kryeministri Rama, Presidenti Thaçi, Ministri Zvizic, miq të nderuar, është një nder që bashkohem me ju sot për të festuar progresin e Ballkanit Perëndimor në këtë samit historik të Kartës së Adriatikut. Presidenti i Shteteve të Bashkuara, Donald Trump, më ka dërguar personalisht këtu si shenjë për angazhimin për Ballkanin Perëndimor. Është një nder
i veçantë për mua sot, si zëvendës presidenti i parë amerikan që viziton në histori Malin e Zi. Mali i Zi e fitoi pavarësinë vetëm 11 vjet më parë, ndërsa Mali i Zi mund të jetë një vend i ri, është një vend me histori të lashtë, edhe jemi mirënjohës për leadershipin tuaj dhe mikpritjen tuaj, zoti kryeministër. Kultura dhe traditat e Malit të Zi ka një histori të gjatë në Europë dhe mund të themi këtë për të gjithë vendet që janë përfaqësuar këtu. Ballkani Perëndimor tregon diversitetin e civilizimeve të ndryshme, me njerëz të ndryshëm, me histori unike, kulturë, gjuhë dhe tradita, në të cilat duhen quar përpara dhe mbrojtur. Karta Adriatikut ka luajtur një rol të rëndësishëm për traktatin e aleancës NATO-s. Presidenti Trump dhe SHBA do vazhdojnë të mbështesin secilin prej jush teksa ndiqni këtë të ardhme së bashku. Karta Adriatikut është një dëshmi për angazhimin e SHBA-s për Ballkanin dhe Evropën, e vendosur në 2003. Kjo kartë ndan vizionin e përbashkët se SHBA mbetet e angazhuar deri sot për një Europë të lirë dhe në paqe. Karta nisi e vogël me SHBA-n, Shqipërinë, Kroacinë, Maqedoninë si vende themeluese, por sot është arritur duke përfshirë të gjithë Ballkanin Perëndimor. Karta në kartë është edhe Mali i Zi, Bosnja, Serbia, Kosova si vëzhgues dhe mezi presim që të kalojmë pengesat, që edhe Kosova të kalojë këtë pengesa për të bërë antare në të ardhmen. Karta Adriatikut përmbush qëllimin për Ballkanin Perëndimor që të bashkohen së bashku në aleancën më të mrekullueshme të mbrojtjes, NATO-n. 8 vite më parë, Shqipëria dhe Kroacia u antarësuan në NATO, duke u bashkuar Slovenisë, dhe më pak se 2 vite më parë, 2 muaj më parë, NATO mirëpriti Malin e Zi dhe pata privilegjin që të përgëzoj kryeministrin Marković në shtëpinë e bardhë në këtë ditë historike. Zoti kryeministër, në emër të zotit Trump dhe vendeve tjera të NATO-s, më lejoni t'ju falenderoj për udhëheqjen tuaj dhe t'ju përgëzoj dhe popullin e Malit të Zi dhe një herë që arritët të antarësohet në mënyrë suksesshme në NATO. Miqtë e mi, Mali i Zi, antarësimi i saj tregon se dyert e NATO-s janë të hapura dhe do të jenë të tilla për vendet europiane që ndajnë vlerat tona, kontribuojnë për mbrojtje dhe synojnë paqe dhe liri për popujt e tyre, dhe për të gjithë liderët që janë mbledhur këtu, në presidentin Trump, SHBA do të vazhdojë të qëndrojë me ju teksa vijoni të ardhmen, ndiqni të ardhmen europiane së bashku, nëse ardhmja juaj është në NATO, në BE apo të dyja bashkë, SHBA ju mbështet, sepse çdo rrugë do të mbështetë, do të forcojë Europën. Edhe presidenti Trump në Poloni tha se një Europë e fortë është një bekim për perëndimin dhe botën, dhe duke afruar kartën e Adriatikut në të gjithë aleancën, është një mbështetje jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por për gjithë perëndimin. Me presidentin Trump, politika e SHBA-s do të jetë gjithmonë që të vendosim sigurinë dhe prosperitetin e Amerikës në fillim, por siç e presidenti ka për të qartë dhe prezenca ime e ka treguar këtë sot, Amerika e para nuk do të thotë se Amerika e vetme. Lidhja mes SHBA-s dhe Europës ka qenë dhe do jetë gjithmonë jetike. Jemi më të fortë së bashku se nëse jemi të ndarë. Gjatë vizitës në Poloni muajin e kaluar, presidenti Trump sfidoi të gjithë partnerët në Europë për të punuar për lirinë, për angazhimin ton, për sfidat me të cilat përballemi, dhe ky angazhim fillon me ju dhe veprimet që ju liderët e rajonit do të ndërmerrni
në vitet e ardhshme. Kjo është një kohë për mundësi shumë të mëdha për vendet tuaja. Çdo shtet në Ballkanin Perëndimor ka pasur zgjedhje të lira të ndershme me praninë të gjithë partive politike, me rezultat që ka treguar vullnetin e popullit. Ky është një përmbushje historike që ne dhe presidenti Trump e përgëzojmë. Është një moment historik për progres në Ballkanin Perëndimor. Prandaj ju nxis me respekt që të përfitoni sa më shumë nga ky moment. Keni mundësinë për të lënë mënjanë, zemërimet edhe për të punuar së bashku për një të ardhmet përbashkët, të forconi ekonominë tuaja, prosperitetin për popullin tuaj, mund të luftoni korrupsionin, të ndërtoni qeveri të besueshme e të përgjegjshme dhe të rrisni besimin tek njerëzit që do investojnë në prosperitetin e të ardhmes tuaj. Detyra përpara jush kërkon kuraj, por njerëzit tuaj kanë vendosur besimin tek ju, besojnë tek aftësia juaj për më shumë prosperitet, për një të ardhme më të suksesshme dhe ne besojmë tek ajo. Në kohë të lehta është e lehtë të jesh i mirë, por në kohë të vështira herojt e tregojnë veten, prandaj me respekt ju nxis të gjithëve ju që të jeni herojt që populli juaj meriton dhe të kuptoni që të kemi një Europë të lirë dhe në paqe. Me presidentin Trump jeni të sigurt se SHBA do të vazhdojë t'ju ndihmojë për një qeverisje më të mirë, për reforma dhe shtet ligjor. Do vazhdojmë t'ju ndihmojmë dhe jemi të angazhuar për dialog me Serbisë dhe Kosovës që të normalizojmë marrëdhëniet. SHBA do të jetë partner me qytetarët tuaj për një liri shtypi të plot. Nuk duhet harrojmë kurrë se siguria është themeli i prosperitetit tonë dhe SHBA, mund t'ju siguroj, do vazhdoj të jetë një partner me secilin prej jush ndërsa promovoni sigurinë në Ballkanin Perëndimor dhe mëtej. Do vazhdojmë të nxisim marrëdhënie më të mira me forcat e armatosura mes vendeve tona, me trajnime për të përforcuar ushtritë tuaja. Do vazhdojmë të ndërtojmë aftësitë tuaja në ushtri dhe SHBA do të jetë partner me ju për të reduktuar varësinë tuaj tek ushtria ruse. Trump e ka treguar qartë se ushtria juaj ka nevojë për angazhimin tuaj, po aq sa tonin. Presidenti Trump e ka bërë të qartë se Shtetet e Bashkuara presin nga gjithë aleatët dhe të gjithë ata që duan të bashkohen në NATO që të rrisin përqindjen e shpenzimeve deri në 2% për mbrojtjen. Ky investim është i nevojshëm sepse çdo sulm mbi një vend është sulm mbi të gjithë ne. Prandaj çdo antar i NATO-s dhe ata që duan të antarësohen duhet të angazhohen e të respektojnë këtë përgjegjësimë. Duhet ta mbrojmë këtë përgjegjësimë së bashku sepse rreziqet janë të mëdha dhe ndryshojnë çdo ditë. Gjatë gjithë udhëtimit tim kam takuar njerëz në uniformë nga SHBA. Jam gjithmonë i frymëzuar, janë më të mirët dhe me qytetarët tuaj në Europë. Ata janë në vijën e parë, sakrifikojnë jetën e tyre për lirinë tonë. Këta njerëz janë në kohë të vështira, kur bota është një vend më i rrezikshëm se më përpara. Si presidenti Trump tha në Poloni, përballemi me armiq nga brenda dhe jashtë, nga jugu në lindje që rrezikojnë vlerat, rrezikojnë kulturat e traditat, por këto na bëjnë ata që jemi dhe asnjë armik nuk është më i madh se radikalizmi islamik. Terrorizmi është i rrezikshëm për në Ballkanin Perëndimor, në Europë dhe në SHBA.
Pra ka pasur kërcënime nga ISIS për sulme në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe SHBA është angazhuar për të luftuar ISIS dhe terrorizmin. Sakrificat tona na kanë afruar më shumë, kanë forcuar angazhimin ton. Mos bëjmë asnjë gabim për këtë, presidenti Trump dhe SHBA në drejtimin e tij nuk do pushojë derisa ta luftojmë, ta shkatërrojmë ISIS në burimin e tij, që të mos rrezikojmë më njerëzit tanë, aleatët tanë apo mënyrën tonë të jetesës. Teksa luftojmë kundër ISIS në Irak, vendet tuaja do vazhdojnë të përballen me rrezikun e luftëtarëve të huaj që kthehen në vendet tuaja, duke marrë jetë të pafajshme. Duhet të jemi vigjilent për këtë kërcënim. Është një kancer në vendet tona dhe duhet të përgatitemi që ta luftojmë atë përpara se të rritet. Përtej terrorizmit, Trump i ka vendosur vëmendjen sfidave dhe interesit tonë përbashkët. Së fundmi kemi parë dëmtimin e leadershipit në Venezuelë. Për të hënën, regjimi arrestoi 2 liderë të opozitës në Venezuelë, të cilët janë arrestuar në mënyrë të paligjshme. Presidenti Trump tha që SHBA i dënon veprimet e presidentit Maduro në Venezuelë dhe do ta mbajmë përgjegjës Maduron për këto arrestime. SHBA i bën thirrje të gjithë vendeve që të dënojnë aktet e presidentit Maduro në Venezuelë. Venezuela meriton lirinë. Përtej gjatë muajve të kaluar kemi parë kërcënimet e Koreas së Veriut dhe Iranit. Këto dy regjime kanë kryer veprime të paligjshme duke kërcënuar partnerët tanë në rajonet e tyre dhe Amerikën gjithashtu. Në këtë kohë kërcënimesh dhe provokimesh, më shumë se kur duhet të qëndrojmë së bashku në mbrojtje të të gjithëve. Kemi një rol jetik për të luajtur për të gjithë vendet që janë mbledhur sot për lirinë. Këtu në Europë duhet të jemi, mos të kemi kompromise përballë rreziqeve që sjellin këto vende. Siç e dini, Rusia vazhdon të kërkojë rimodelimin e kufive dhe Rusia në Ballkanin Perëndimor ka punuar për të destabilizuar demokracinë dhe për t'u ndarë nga Europa. Qëllimet e Rusisë u përpoq të dëmtonte zgjedhjet në Rusi, të sulmonte parlamentin e madje edhe të vriste kryeministrin tuaj e për të pengonte Malin e Zi që të hynte në NATO. Presidenti Trump e ka bërë të qartë Rusisë që t'i jap fund destabilizimit dhe ju siguroj se SHBA i kundërshton të gjithë përpjekjet e kërcënimeve në këtë rajon apo më tej. Ballkani Perëndimor ka të drejtën për të vendosur për të ardhmen e saj dhe kjo është rruga juaj e vetme. SHBA do të vazhdojë ta mbajë Rusinë përgjegjëse dhe i bëjmë thirrje të gjithë vendeve aleate që të bëjnë të njëjtën gjë. Së shpejti Trump do të firmosë një legjislacion që të firmos sanksionet kundër Rusisë. Të jemi qartë, SHBA preferon marrëdhënie konstruktive me Rusinë në interes të përbashkët, por presidentit dhe kongresi janë të unifikuar në mesazhet tona për Rusinë. Marrëdhënie më të mira dhe heqja e sanksioneve do të kërkojë që Rusia të ndryshojë rrugë dhe veprimet që u vendosën në fillim. Dhe së fundmi, në këto kohë me sfida, presidenti Trump na kujton të gjithë se lufta
fillon tek mendja jon, tek vullneti jon dhe tek shpirti jon. Prandaj të forcojmë mendjen tonë, vullnetin tonë dhe të freskojmë shpirtin tonë, sepse nëse bëjmë këtë siç thotë edhe presidenti, Perëndimi nuk do të thyet kurrë, vlerat tona do të mbizotrojnë, populli jon do të ngrihet dhe qytetërimi jon do të triumfojë. Miqtë e mi në Ballkanin Perëndimor, mblidhemi në këtë summit të Kartës së Adriatikut me barrën e historisë mbi shpatulla. Për shumë vite, SHBA ka punuar për vendet tuaja, për unitet në Europë, për mbrojtjen e përbashkët. Ju duhet vetëm që të kapni momentin, shfrytëzojeni këtë mundësi që të bashkoheni më shumë me njëri tjetrin dhe me Perëndimin, përfundoni punën e pambaruar në Ballkanin Perëndimor, përfundojeni rrugën që e kemi nisur së bashku prej shumë vitesh. Dhe siç them këtë fjalë, kam besim se ju do të keni sukses së bashku, sepse kam besim tek njerëzit e mirë dhe të fortë të këtij rajoni, kam besim tek aspiratat e tyre, vendosmëria e tyre për të përqafuar lirinë, për brezin aktual dhe të ardhshëm, kam besim teksa kam udhëtuar në të gjithë Europën, kam parë tradita të lashta, por të gjitha kam parë besimin, fuqinë e besimit, siç thotë dhe Biblia, nëse ku është shpirti i Zotit është edhe liria, prandaj e jona është një e ardhme me liri, të bashkuar në këtë komunitet kombesh, ne do ta kemi këtë të ardhmen së bashku, me ndihmën tuaj, me ndihmën e Zotit, do të arrijmë vizionin e një Europe të plot në paqe. Dhe e them me besim, kurajo e popullit tuaj, me angazhimin e këtij brezi të ri me kuraj në Ballkanin Perëndimor, me drejtimin e presidentit Trump dhe SHBA-s, dhe mbështetjen nga Zoti, e ardhmja e Ballkanit Perëndimor dhe e Perëndimit, dhe e ardhmja e lirisë është e ndritur, më e ndritur se kur më parë, dhe do të shkojmë te kjo e ardhme së bashku. Faleminderit, Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft gjithë kombet tuaja dhe Zoti ju bekoft SHBA-n.